Në plazhin e Durrësit janë rikthyer pushuesit pas një periudhe të gjatë dhe të vështirë. Më të shumtë ata janë nga Kosova dhe Maqedonia, por nuk mungojnë edhe banorët e zonës. Jeni nga Maqedonia, Shkupi. Si ju duket? Mirë, dita e parë. Në rregull, gjithçka rregull, mirë. Keni ardhur dhe vitet të mëparshme në Durrës? Gati 20 vjet. Si duket në krahasim më parë? Ende se kemi vërejt krahasim, dallimin në fakt. Viteve të kaluara. Faktin që kanë qenë dy vite të vështira, tani si duket që është rikthyer normaliteti? Besoj që është rikthyer normaliteti. Shumë mirë, skeqyshëm. Mikpritje të mirë, mysafir të mirë. Ju nga vini? Nga Kosova. Në raport me vitet e mëparshme? Ka ndryshuar shumë. Ka filluar të rikthehet normaliteti? Ka filluar të rikthehet normaliteti. Edhe është plazhet e mira janë, mikpritje e mirë. Shumë mirë. Është rikthyer normaliteti? Shumë mirë, shumë është kësia. Jemi të qetën? Po, në përqen shumë. Jena vëndali, nuk jena të ardhër. Jena linde, jena rritë në dorë. Me gjithë se tashmë, plazhi është populluar, numri pushuesve vion të mbetet më i ullët se dy vite më parë, ku situata mund të cilësohi normale. Në krasi me vite të më parë... Ma dobet. Po ku të gjamë? Ska lek, pa, ma pak. Në të ashtu quajturin, plazhi madh i Durrësit pje në sy një hapësirë e vogël ku mund të qëndrosh pa pagesë, ndërsa dominojnë plazhet private, duke u shndruar në një problem për ata që nuk kanë mundësi ekonomike. Po çfarë plazhi? Ka njerëz përshëndetje që kanë lekë, marrin bukë. E shikoni se ka një metër vend, për shkak të qytetarin e thjeshtë që vin në një çadër aty. Kjo është turp, atë isla që fara më fat atë nuk e lë, edhe lë shezlonë dhe mbush pesë shezlonë plot. Ka që kanë nga 300 palë shezlonë, nga 200 palë shezlonë dhe kur vjen puna, qa fiton popullit, qëka të asëgje, vetëm fitojnë ata njëzit që ka mështetur Partijë Socialiste. Qa të thetë në tebër unë? Eshtë turp, tu t'i kësh natën, jo ditën, natën t'i kësh. Një sezon turistik që ka nisur tashmë edhe pa një çelje zyrtare dhe që pritet të rikthejë normalitetin, megjithëse që në start duket se do të jetë i shoqëruar me problematika.